Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Në video në sotme, do t'ju tregoj koleksionin e bijuterive të mija. Pas i bëra një postim në YouTube me 4 ide që kisha, ju keni përgjedhur pikërish koleksionin e bijuterive, gjithashtu dhe në video të kaluara me koleksionin e këpucve dhe të çantave, ju më keni dhënë këtë ide, kështu që thash pse jo, pse mos e u plotësoj këtë dëshirë, dhe ju që jeni të rinë në kanal mund të shikoni video të kaluara të koleksionave të këpucve dhe të çantave, do t'ju lejë linku në description box. Pa humbur kohë do filloj t'ju tregoj varset, por dua t'ju them më përpara se unë nuk është që i ndroj shumë shpesh varset ose bijuterit. Unë thjesht mbaj një varse, këto unazat, edhe vësët që kam, pra kam këta pirsat këtu. Kam këtë varsen që e kam dhurat nga shoqja ime ngusht, të cilën e përshëndes. Gjithashtu mbaj dhe këto unazat që nuk i heq kur. Pra këto unazën këtu. Këtë e kam njësoj me shoqen time të ngusht, e mbajmë gjithmonë njësoj, e përshëndese atë. Dhe gjithashtu, këtë unazën këtu. Kjo unazë është shumë e veçantë për mua dhe shumë e rëndësishme, sepse ma ka dhënë bashkëshorti në fillimet e lidhjes tonë, kështu që unë nuk e heq kur. Ndërsa për unazën e martesës, do t'ju flasë kur t'i vi radha se si e kisha humbur dhe e gjeta apo se gjeta. Kështu që fillojmë me varset. Mua më pëlqen shumë varset choker, pra varset që janë pas qafës, që kanë madhësi të ndryshme, për shembull edhe më të holla se kjo varse, edhe më të trasha, do më thënë thjesht jenë pas qafës. Dhe në këtë stil, unë kam shumë varse, do t'ja u tregoj tani, por këtë mund t'a vesh në një rast më të veçantë, në një fest, në një dart, pra nuk mund t'a vesh për përdita. Kjo varse më pëlqen shumë, pasi dhe materialin e ka me gura të zi me ndryqim, kështu që, pse jo, është një nga të preferuara të mia, po ju tregoj dhe varset të tjera, është kjo varsja, e cila është thjesht një ripizi gjatë, dhe lidhet në këtë mënyrë, thjesht lidhet kështu, mund ta lidhësh sërish, ose mund të bësh një tip fjongo këtu, dhe kjo varsja është shumë stil. Do t'ju tregoj edhe të tjerat, pasi janë shumë. Me të vërtet që i kam koleksion, dhe këto janë nga varse që u vendos më shumë. Por, unë nuk është që ve bijuterit të tjera, mbaj gjithmonë këto që kam, edhe thjesht mund të ndrojnë dhe njën nga këto varse choker. Është kjo varse që t'jep ide në një unaze, edhe kjo është një choker. Ri shumë bukur. Është kjo varse tjetër. Edhe kjo, ri pas qafës dhe ka një gur të zi. Gjithashtu është kjo varsja e thjesht e zez, por me një gur në form drejt këndëshi, me një gur të zi. Edhe kjo ri do me thënë kështu pas qafës. Është kjo varsja tjetër, është shumë e hol, ri pas qafës dhe ka një fjongo të vogël. Është dhe kjo varsja e cila është me tre lithse, dhe në qafë duket shumë bukur kur e vendos, pasi duket njësi stil indërthurur, kështu që kaq përsa i përket varseve që janë pas qafës. Vazhdojmë me varset të tjera. Është kjo varsa me këtë modelin, me tre varse. Njëra është pas qafës dhe dy të tjerat rinë në këtë mënyrë. Pra, si për bluzës mund të vishen me një kanatjere, me dekolte të apur dhe duken shumë bukur dhe ashtu. Dhe këtu kanë një lule dhe në pjesët lartë kanë lule dhe gura. Është një varse që mund të ndërthuret me stilin klasik dhe sportiv. Është kjo varsja e cila ka thjesht do më të njësi medaljon të vogël në ngjyrën gold dhe mund të veshësh në çdo lloj rasti, pra dhe sportive dhe klasike e shumë trendy. Kjo është varse Michael Kors. Dhe kjo është shumë e bukur. Ka një gur. Këtu edhe këtë medaljonin e vogël pra. Pjesa e lartë pra lexon Michael Kors edhe ka dhe një gur të çmuar edhe kjo pjesa këtu është vetëm e gura. Gjithashtu është dhe kjo varsja tjetër. Kjo është më shumë klasike, nuk është që e vendos shpesh, por në ndonjë rast. Kjo është ngatruar tani. Është dhe kjo varsja tjetër, është me gura, është në stilin klasik, nuk është që e vendos shpesh, por
më pëlqen në ndonjë rast më të veçantë, më specifik, festiv ose në rast të ditëlindjesh, kështu që është një nga varteset që vem më radhë. Por siç e thash edhe më parë, të preferuarat e mia janë ato të zezat, çokerat që rinë pas qafës. Vazhdojmë me diçka tjetër. Është ky kompleti këtu. Këtë kompletin e kam marrë dhuratë për martesë. Është Senso di Donna. Është varse, byzylyk dhe vëth. Ky është një komplet i cili do dukej shumë bukur në një dasëm, pra kur kemi një rast feste. Është shumë klasik dhe shumë i bukur. Është ky komplet i tjetër, Sokolov. Dhe janë vëth dhe varse. Dhe ky është një komplet shumë klasik, të cilët vendosen në raste festash, siç po e theksoja edhe më përpara. Me që jemi tek këto stilet klasike, ta përfundojmë njëherë mirë. Është dhe një byzylyk tjetër, edhe ky nga Sokolov, nga e njëjta firmë. Edhe ky është dhuratë martese dhe është me gurë të çmuar. Është një byzylyk shumë fin dhe ndriçimi që kam më pëlqen shumë pasi vezullon dora kur e vendos. Dhe kjo është varse ime e preferuar, sepse normalisht mban emrin tim. Dhe është prej Floriri, edhe punimi që ka më pëlqen shumë. Është një nga varset që unë e vendos dhe nuk e heq fare. Por këto kohë kam mbajtur këtë varsen, siç ju tregova edhe pak më parë. Por normalisht edhe këtë do ta vendos. Vazhdo me një bijuteri tjetër, është ky byzyliku këtu, që është Swarovski. Këtë ma ka bërë dhurat bashkëshorti, kur kemi qenë të lidhur për Shën Valentin. Ka gura shumë të bukur, mund t'ja të regoj. Ja pra ku është dhe logoja e Swarovskit dhe këta gurat që janë në ngjyrën roz të leht. Është shumë e këndshëm. Vazhdojmë me që jemi tek dhurata e bashkëshortit, po ju tregoj dhe unazën e martesës, e cila më kishte humbur. Unë mendoja që më kishte humbur. Është me një gur diamanti dhe është flori i bardhë. Mirë po, në këtu unazë e kisha vendosur këtu në këtë formë dhe nuk e kisha idenë që mund ta kisha vendosur këtu, nuk e kisha kontrolluar fare, thjesht kisha thënë më humbi dhe kaq. Dhe duhet të bëja këtë video, faleminderit ju që kërkuat këtë video, që unë të kontrolloja çdo gjë dhe në fund të dilte unaza. S'kisha lënë vend pa kërkuar në shtëpi, por çuditërisht ishte këtu. Për momentin unë nuk po e vendos, pasi për mua unaza më e rëndësishme është kjo. Do të vazhdojmë me varse të tjera. Është kjo varsja këtu. Është e gjitha me gur dhe është pas qafës dhe viret për raste festash. Gjithashtu janë edhe këto tre varse këtu, janë set. Këto i kam marrë tek HM-ja, ja nuk ka shumë kohë. Dhe mund të vendosen ose të treja, mund të vendoset një, varet pas dëshirës dhe kombinohen dhe me stile sportive, shkojnë shumë bukur. Është dhe kjo varsa tjetër shumë e gjerë, edhe kjo pas qafës. Ju tregova edhe disa të tjera pak më parë. Dhe këto varse që për një farë kohë u bën shumë trend, i kam marrë, po s'është që i vendos, më shumë kam vendosur këtë të zezën. Është dhe kjo varsja me gërshërët dhe krërin, e kam marrë në periudën kur bëja kursin e parukerisë dhe kështu që e kam kujtim që në atë periudhë. Me këtë rast, përshëndes dhe parukerin ti me Moza, përshëndes. Kjo është thjesht një varsë argjendi. Është thjesht një zinxhir i holl ku mund t'i vesh ndonjë gur, mund ta lësh kështu siç është. Unë e kam lënë kështu dhe vazhdojmë me pjesën e vethëve. Si fillim, t'ju tregoj këta vethët e gjatë. Këta janë vëth nga mango, janë të zi me gold, janë shumë fin, shumë të bukur, mund të vishen me një fustan, në një mbrëmje, në një dark, më pëlqejnë shumë. Vazhdoj me një palë vëth të tjerë, këta janë vëth Swarovski dhe ka shumë gura të vegjel që janë Swarovski. Janë argjënt dhe këta janë shumë të lezeqëm, janë të vegjel,
Dhe duken shumë bukur, unë mund ta provoj një tani. Për t'ja u treguar. Vazhdojmë me një palëvës të tjerë të gjatë, të cilët janë në ngjyrën gri. Pra janë me këtë pjesën me rreth edhe me disa zinxhira. Edhe këta duken shumë bukur në momentin që i vendos. Ja, pra. Janë këta vëthët këtu, të cilët i kam bler 3 palë në një set, pra. Dhe të preferuarit e mi janë këta këtu, me këtë lullën si lullë kamomil, si lullë tele, nuk e di si ashtë, por mua më pëlqen shumë. Këta janë nga të preferuarit e mi, të cilët unë do t'i vendosja që ditë dhe nuk do më mërziteshi. Mund t'ja u tregoj, të pak të në këtë me lullë. Ja, pra, kështu duket. Nuk e di nëse ju pëlqen, për mua më pëlqen shumë. Pra janë këto si perla të bardha. Dhe këta vëthët shumë veror, që mund të vire në verë pasi tani nuk besoj se shkojnë. Janë dhe këta vëthët me kurlejlatë, cilët i kam dhurat, pra nuk i kam bler vetë. Edhe këta janë shumë të këndshëm. Vazhdojmë me një palë vëth të tjerë. Janë këta dy vëthët, të cilët janë shumë të këndshëm. Janë me formën e shishës, por në formë të minimizuar. Dhe janë argjëntë. Dhe këto janë shumë cute dhe mund të kombinojnë shumë bukur me veshje sportive dhe mund të mbajnë dhe çdo ditë përderisa janë argjënt. Janë dhe këta tre palë vëthët të cilët kombinojnë me veshje të ndryshme, mund të vishen dhe me sportive dhe me klasike, duken bukur. Janë dhe këta vëthët rumbullak që besoj të gjitha vajzat kanë. Edhe janë vëth që besoj që nuk ju del moda kur. Dhe janë nga të preferuarit e mi, këtave më shpesh, ndërsa këta të tjerët i ve, por më rallë. Janë këta vëthët, të cilët kanë një stil pak më klasik, por pse jo mund të ndërthurem bukur dhe me ndonjë veshje sportive. Gjithashtu, të njëjtë janë edhe këta vëthët e tjerë, por këta janë me rombe, janë këta vëthët perlë, janë në ngjyrë të bardhë, dhe duken lezetshëm me ndonjë veshje klasike, me ndonjë fustan. Gjithashtu, me qenë se kishim në formë rumbullake ata vëthet, po ju tregoj edhe këta të tjerët, të cilët më pëlqejnë pasi mbrapa, pra, kanë këtë pjesën, e cila mund të vendoset kështu. Pra, duket kështu, pjesa mbrapa është me një rreth tjetër, dhe pjesa para është një rreth më i vogël. Edhe këta duken bukur. Këtu te kutia e vëthëve rastësisht pas kam një unaz, e cila është në formën e kurorës, ka disa gura të vegjël, këtë nuk e kam vënë asnjëherë, prandaj është akoma në etiketë. Dhe mendoj që do ta vej në ditët në vazhdim. Mbaruam dhe me vëthët, vazhdojmë me buzelyqet. Këto janë byzelyqe të ndryshme, të cilat unë i kam për koleksion. Janë pothuajse të gjitha si një soj. Ky është një byzelyk me dorën e fatit. Mund t'ja u tregoj dhe kështu. Po ja u tregoj kështu sepse nëse ja u tregoj një nga një duhet shumë kohë dhe këta janë shumë, janë nga 10 byzelyqe. Por që kombinojnë shumë bukur, nëse vetë disa për tyre në dorë, dhe unë do të vetë tani disa, sa për t'ja u treguar dhe ju. Pra janë ngjyra e zezë me gold, që mua më pëlqen shumë ta kombinoj në bijuteri. Ja po vedhe një që lexon love, që mos të rëndoj më shumë. Pra nëse vetë kështu 3 ose 4, duken shumë bukur. Duhet dhe t'i reguloj pak, normalisht. Ja pra si duken, duken shumë këndshëm, duken dhe stil, kështu që një kombinim me 3-4 byzelyqe të shkonte shumë. Vazhdojmë me një byzelyk këmbe. E ka marrë për në plazh, është prej argjënti dhe ka disa gurë. Është goxha i lezetshëm dhe në plazh këmba duket shumë bukur. Është ky byzelyku, është i gjithë me gurë të zi,
dhe me këtë kurorën këtu, e cila është me kura të vegjel të shndritëshëm. Edhe kënë gjanë shumë bukur në torë. Gjithashtu është dhe kjo bysiliku gold. Dhe kjo është për ndonjë rast feste, nuk është që mund të avesh çdo ditë, por pse jo në ndonjë ditë kur bën foto, mund të vendosim për të dukur akoma më bukur, më stil. Si që po ju thua dhe pak më përpara, mua bijuterit gold, më përqen shumë, sidomos në kombinim me të zezën, pra e zeza me goldin është shumë, shumë bukur. Po. Vazhdojmë edhe me disa aksesor që përdorum për në flok. Nuk rria do të poja u treguar dhe këto aksesor, pasi unë i kam shumë shumë qef, kështu që poja u tregoj. Janë këta aksesorët këtu, të cilët janë në ngjyrën gold dhe me shkrime. Më pëlqen shumë kur aksesorët kanë një shkrim, kur janë në një madhësi të madhe. Gjithashtu kam marrë edhe dy aksesor të cilët janë me këtë drerin këtu, edhe ky aksesori i kuq. Këto aksesor mund t'i vendosim 2 ose 3 në flok dhe duken shumë bukur, për shembull, mund t'ju bëj një provë. Kur unë vendos këtë, vendos edhe këtë aksesorin e kuq. Dhe duken shumë bukur tani për festat e krishtlindjeve të vitit të ri. Dhe mund të vëm 2 ose 3. Janë këto kapskat e vogla me ngjyrat kuqe të bardha. Që unë kam shumë, po për momentin mund t'ju tregoj vetëm këto, pasi janë shumë. Gjithashtu edhe këto kapskat që lecojnë Dream. Pra, edhe këto me një shkrim, por nuk janë gold, por janë në ngjyrën metalizate, pra janë gri. Edhe këto mund të vendosen në këto mënyrë. Mund të vendoset një në njërën anë të flokëve dhe një në anën tjetër. Dhe duken shumë bukur dhe këto. Gjithashtu, me që jemi tek aksesorët, dua t'ju tregoj dhe këto dy kordelet. Kjo në ngjyrën pink dhe kjo në ngjyrën e zezë me këto perlat e bardha. Këto mund t'i përdor kur bëj ndonjë video, kur bëj ndonjë foto, por pse jo dhe në ndonjë fest ose kur dal për ndonjë takë ose për ndonjë drek. Në përditshmëri nuk është që i përdor. Nëse dhe ju i përdorni, mund të më lini koment se cila nga këto aksesor ju pëlqen më shumë apo se cilën ju përdorni më shumë. Dhe tani po vim drejt fundit të videos dhe dua ta mbyll me orat. Është kjo ora Calvin Klein, e cila është nga të preferuarat e mia dhe kjo është një dhuratë. Është e gjitha gold dhe me fushën e bardhë. Unë mund t'ja tregoj. Është shumë fine, një stil shumë klasik. Mund t'a vendos dhe në dorë për t'ja demonstruar më mirë. Ja pra, kështu duket në dorë. Dhe do të vazhdojmë me një orë tjetër, është ora Rosefield. Në ndryshim nga ora tjetër që e ka fushën e bardhë, kjo është orë gold, por me fushë të zezë dhe zinxhiri është pak më i trashë. Është dhe ora tjetër Daniel Philip, e cila mua më ka erdhur dhuratë pra nga ky brand dhe më kishin dërguar dhe një byzylyk. Pra ky byzylyk dhe kjo orë janë dhuratë. Thank you Daniel Philip. Ka thjesht një riptësi, fushën e bardhë, pra një orë shumë sportive që mund të vishet në përditshmëri me çdo lloj veshje, do shkonte shumë shumë bukur. Edhe e bysylyku gjithashtu, i cili është gjithë me gurtësi, por ka një gurë të bardhë në kri këtu. Unë mund t'ja u tregoj pak, si duket. Është shumë sportive. Dhe këtu kemi përfunduar me videon për ditën e sotme. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer, nëse po, mos harroni të bëni like, mos harroni të bëni subscribe nëse jeni të rinë në kanalin tim, dhe shtypni zilën e vogël për të marrë çdo njoftim rreth kanalit tim. Gjithashtu dua të bëj dhe përshëndetjen e radhës, e cila shkon për 4 persona. Rinesa Berisha, Emi Ago, Elhame dhe Flamingo Love. Këto janë edhe përshëndetjet për ditën e sotme. Faleminderit që më ndiqni, që më komentoni. Ju përshëndes të katërt dhe ju puth.
Vazhdo të shihemi në videon e radhës.